Situata e kushteve të motit është përmirësuar gjatë së dielës pas tuhis Kiaran që pushtoi vendin që presë premtes. Si pas sinoptikanve, stuhia është tashmë në degradim, ndërsa reshit e shiut do të vazhdojnë të jenë prezente edhe në orët në vijim, por në sasi më të pakta. Për fatë mi, kemi përmirësim të kushteve të motit, kemi pas të reshjeve në një pjesë të mi të teritorit që pat, duke përfshirë të zonat jugore, zonat qendrore, por në zonat veriore kemi reshje herë masere, por reshje që janë sasira të pakta. Pjesa e dytë e ditës, presim që t'i zhvilloj vranësira duke bërë që të kemi sërish prezente reshjet e shiut në vendin tonë, por do t'i jenë sasira shumë të pakta se ato të cilat neve kemi përjetuar deri tashmë. Problematike pritet të jetë era e fort, duke bërë që të ketë dallgëzim të lartë në det. Pritet të jetë problematik, pasi her pas herë do të shkojë në det të hapur edhe mbi 65-70 km/h, duke bërë që të kemi një valëzim të lartë në det, por jo vetëm, her pasere era do të bëhet e fortë edhe në tokë, kryesisht gjatë mesditës dhe pasdites. Përmirësimi i motit ka normalizuar situatën në zonat ku reshjet intensive të shiut shkaktuan problematika për gjatë dy ditëve. Në Korçë është rikthyer energjia elektrike, ku në disa zona u ndërpre për shkak të motit të keq. Reshjet e shiut pritet të rikthehen sërish me intensitet të lartë të mërkurën.